Fjala dhe muzika do t'i jenë kryefjale edicionit i 62 të Festivalit të Këngës që do të qelë si parin më datë 19 djetor. Staf i organizatorve bën me dje në konferencë për mediat se sërisht edhe këtë vit do të procedojnë me të njëjtën skem. Juria do të vendosë për 2 çmimet e para për fituesin e festivalit të RTS-s, si dhe për fituesin që do të dërgojë Shqipërinë në Eurovision. Mas mbledhjeve dhe konsultimeve të shumta për të tregoj një visi tjetër që këtë vit ne kemi organizuar disa seanca të ndryshme fokus grupesh, ku kemi marrë dhe mendimin e publikut moshave të ndryshme në raport me skemën e festivalit. Nuk mendoj që mendimi profesional i jurisë për përën nga 7, 9 apo 11 vetë është më i durë se mendimi publikut me zi e pretat profesionet që për të arësën. Ne do të kryojmë një standart. Dhe ky standart duhet jetë pa tjetër të lëvizim muzikën e duhur shqiptare. Ky është mesazhi im për të gjithë. Unë kam qenë në komisionin për zgjedhjes dhe sigurisht i larguar dhe nga paragjykimet, por i orientuar drejt muzikës pop, drejt muzikës të bukur që sot e dëgjojmë në botë dhe jep mesazhe të bukura, në drejt asaj duhet shkojmë. I pyetur nga Styri Televizion për rrezikun në përzgjedhjen e kualiteteve të këngës që do ta përfaqësojë Shqipërinë në Eurosong, drejtori artistik i festivalit Bojken Lako u shpreh. Jo, nuk besoj sepse që momentin që këngët janë përzgjedhur, besoj që çdo këngë këtë vit është e durë për ta përfaqësuar Shqipërinë në Eurosong, qoftë balad, qoftë rock, qoftë eksperimentale, qoftë pak etno folk profesionale. Artistët pjesëmarrës në festival do të këndojnë në natën e parë dhe të dytë, ndërsa nata e tretë është konceptuar si një rrugëtim retrospektiv drejt muzikës që ka bërë histori në Shqipëri. Pjesa tjetër e natës së tretë do të jetë garë mes konkurrentëve për të fituar çmimin e madh.